Duart mbi disqe, ky është aktiviteti më i fundit kulturor, por njëkohësisht edhe më i veçanti. Shumë të rinjtë e apasionuar pas xhirodisqeve, siç quhen në gjuhën e profesionit të tyre, kanë shumë vite që mbajnë duart mbi disqe, që janë të apasionuar pas tendencave të reja muzikore, por këtë pak kush e di. Edhe specifikat e këtij profesioni pak kush i nje. Shumë prej shqiptarëve mendojnë se DJ-i do të thotë të përzgjedhësh muzikë në diskotek, pub apo lokal. Ky koncept është krejtësisht i gabuar, pasi DJ janë dy inicialet e fjalës disc jockey. Lojtar disqesh. Është kjo arsye, si dhe shumë të tjera, që Shqipëria nuk përfaqësohet në konkurse ndërkombëtare që zhvillohen kryesisht në Gjermani, Angli, por edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ideja është që këto aktivitete të bëhen në Shqipëri e pari punës, në mënyrë që këtu të krijohet një eksperiencë nga vetë personat që merren me këtë punë, dhe paralelisht do të thënë të nga kjo eksperiencë që do krijohet këtu të lindë diçka si dhe për jashtë. Do të thënë duke zhvilluar kultura në këtë vend, atëherë në Shqipëri do të thënë. Atëherë kjo kulturë do gjeneroj dhe jashtë Shqipërisë. Pra të gjithë të interesuarit dhe mbi të gjitha të apasionuarit pas muzikës, xhirodisqeve dhe profesionit të DJ-t, nga data 24 deri më datë 28 mund të bëhet pjesë shumë lehtësisht e aktivitetit duart mbi disqe, i cili do të finalizohet me një maraton 5 orëshe në parkun Rinia. Yeah.